Dy marshime të ndryshme mbushën në rrugët e qytetit të New Yorkut të dielën pas dite. Në të parin, qindra protestues pro-palestines u bën bashk në sheshin Times Square për të shprehur mbështetjen për sulmin e Hamasit ndaj Izraelit, që u mori jetën qindra personave. Ata për ligjin sulmin. I think anything that... Mendoj se ajo që po ndodh duhet parë në kontekstin historik, duhet parë në vazhdon e 75 vjetëve të spastrimit etnik, zhvendosjes dhe dhunës së Izraelit ndaj palestinezve. Ti fajsosh ata se po reagojnë është absolutisht e tmeshme. Unë nuk jam pro dhunës për askënd, por kjo është e vërteta. Dua që njerëzit të kuptojnë se palestinezët janë njerëz dhe ata meritojnë të jenë të lirë. Në anën tjetër të qytetit, para selisë së Kombeve të Bashkuara, qindra demonstrues u mblodhën për të shprehur solidaritet me popullin e Izraelit. Arsyeja pse gjendem këtu është për të mbështetur qeverinë e Izraelit ndaj krimeve të regjimit të Hamasit dhe për të përkrahur popullin izraelit. Njerëzit e mi, herët ose vonë do t'i kapim, secilin prej tyre. Shumë prej tyre thanë se nuk arrinin të kuptonin bastisjet nga militantët e Hamasit. Ata po rrëmbejnë fëmijë të vegjël, foshnja, shtëpitë e tyre dhe po i përdorin ata si pengje për të liruar terroristët. Kjo është shmënduri. Ndërsa mbaheshin marshimet në rrugë, kryebashkiaku i qytetit të New Yorkut Eric Adams pohoi përmes një postimi në platformën X, dikur Twitter, mbështetjen e tij të palëkundur për Izraelin. Ai shkroi se në një kohë kur në Izrael po masakrohen njerëz pafajshëm dhe po rrëmbehen fëmijë, është e neveritshme që një grup ekstremistësh tregon mbështetje për terrorizmin. Unë refuzoj këtë. Mos përdorni rrugët tona për të përhapur urrejtjen tuaj. Ndërsa konflikti është ende në fazat e para, marshimet si ato në qytetin e New Yorkut të dielën ka të ngjarë të vazhdojnë.